Tani, tani. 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 Po si tash, grupe 7 veta edhe të 7 do e bëjnë? Një për një për një. Po pra do jenë 7 gara. Po. Do të gjetë molla dhe me hongër. Kjo është sfidë e rëndësishme. Edhe mollë me hongër pa dur. Ki parasysh që ke dy kërmime në një këmbë. Një atje dhe një këtu. Po, po. Ndaj në mënyrë të barabartë. Po si hecet si kërmi? Rrëshkit. Duke rrëshkit. Unë e shpejt mund me heq si kërmi e di kjo. Atëherë, po e nis nga vetja. E di kjo, e di Unë dhe Baby G. Problem. Bashk. Jo, një grup ka 7 veta. Jo, do ndash Dyshe. Jo, O zemër, dy grupe ka 7 veta secili, mo zemër. Edhe ti do jesh kur ta bësh si nëse ne jemi kundërshtare në grup, kur ta bësh ti do e bësh tek e tek me grupin tjetër. Jo dyshe dyshe. Do ndash, Ina, detyra jote është të ndash dy grupe 7 persona, kaq. O lidere, Unë mendova se duhet të dy bëhesh. grupe me nga 7 anëtarë secili, që do të përzgjidhjen nga liderja e E pra. shtëpisë që je ti, ju do të garoni në dyshe, një i grupit kënej, një i grupit anej. Pra, unë me kë do jem kur të vesh? Jo, jo. Jo, jo. O Ina na zi 7 me 7. Atje pastaj brenda është tek me tek. Okej, po ndaj Tek me grupin tek. tim. Unë, Baby G, Pa. Selin Gimbo, 4. Do me fitu Ina s'ka faj. se Do i marrësh ti në grupin tënd ata, duhen 6 persona aty. Pesa tjetër është pra. grup më vete. 6, po pse 6 7 bashkë me dy 7. 7. Unë, Baby G, Selin, Gimbo, 4. Mateo 5, 6 edhe 1. Edhe një tjetër. edhe Mali. 6 edhe i tjetër. Një sekond, një sekond, një sekond. 1 2 3 4 5 6 edhe një tjetër. Po është vetëm. Unë e fitova. Tani, 1 2 3 4 5 6 edhe një tjetër. Edhe Tani. Edhe Tani 7. Unë e fitova. Pjesa tjetër jeni grup më vete. Veta. Pjesa tjetër është grupi i dytë. E, qa jeti më. Tani vuri. Po da do me fitu as do me fitu. Faleminderit. Do me bë të fan. Hajde të ktheheshe. Hajde të veshën e pa treçë. Jemi Të më lidere. Pra do bëhemi Jo, dyshe më shumë, o Kristi e ishte, dyshe më shumë. Dyshja ishte, një dyshe Jo, jo, do të tani një antar i grupit tuaj me një antar të grupit ton bëjnë sfidë. Jo, jo. Edhe Brikena. Edhe Brikena, po. Brikena është me ne. Që të kthehesh prapë.